canal din timp. Protege Future, te la parte, clica on in video in time, un iam Aurelia, de protege Future, ce e in gizmon, am te duc în măpar, mie să o rexet, në këtë video tërre, ju që më ndiqni prekosh, e dini që këto ko, kam për një pauzë dhe nuk kam gjetur video, arsyeja ishte sepse isha ngarkuar, më shok nga shkolla, dhe plus që nuk isha shumë internet ku mund t'i dhja video dhe doja të rria pak qitësi. Pra kjo video ju kam thënë që është një bombë, një video shumë e bukur dhe besoj që do ju pëlqej. Video ajo ditëlindja e Gabrielit, Gabrieli sot, që 16 tetor bën 15 vjeç, uroj edhe këtu edhe 100 të tjera. Dhe ne erdhëm tani duket ku jam. Jam në Shqipëri, por ju që më ndiqni edhe në Instagram, besoj keni parë që jam në Shqipëri. Edhe tani, plokët e mia janë ujë. Arsyeja është, sepse duhet të bëhet në parukeri. Si ti vjen që shpjegoj një herë për çfarë kemi organizuar të bëjmë përgjithësinë e Gabrielit. Do vemi në një lokal ku kemi disa të ftuar, diku te 16 vleta. Lokali është edhe me pishinë, dhe shumë bukur dhe do bësh foto dhe video të bukura. Kemi marrë edhe një kameraman i cili do filmoj me më kualitet dhe s'kemi një kujtim të bukur. Edhe për veshjet, unë dhe mami kemi dy fustane që kemi një soj, një dërveshim e hyrje dhe një tjetë të kushpuje torta dhe të të tjera. Pasta Gabrielit po prap veshjet quna, tuta këmish, edhe babi po të njitin gjë, po babi ka gjinjësa. Outfiti nuk të në shikoni tani, por të në shikoni më vonë. Tani të të vete në parukeri, jam pak vonë, të këtë një janë ujë, të të sa po herda dhe u lava. Outfiti për të parukeri është kropi nga Terranova, edhe këtë gjinësa kardo. Këto janë informacionet e reja nga jeta ime, që kështu ndishni video të veri në parukeri. Flokët do t'i bëmë ka shrejta. Edhe më të mbisa. Hello njerë, si që duket, u bërëm shumë vonë. U nisëm në parukeri në orën 11 dhe ora është tani diku tek 3. Edhe tani sa po dolem. Tokët e mia janë në këtë gjendje. Pra janë kështu, kemi vënë këtë rrethin. Votët edhe vendosa pak krem dhe në shtëpi do vendos edhe lip gloss. Edhe outfiti tani është kështu dhe presim të ikim në shtëpi. Ja dhe mami, po prap të njëtë një gjë, flokët me onde. Dhe pjesit duket jemi në përgati dhe për pak do të ikim. Dhe ju lë dhe disa foto që kemi bërë që të nga shikoni më shumë. Edhe tani do ju prezentoj me dikë që ju e keni parë shumë. Ema, sa po ka ardhur Ema. Ema është veshur me këtë fustanin e bardhë. Ema, thuaj përshëndetje? Nuk thotë sepse ka zënë turpi. Që kështu tani do ikim edhe shihemi atje. Oh,
ata fotot që kemi bër, video nuk kam çuar shumë pasi mund të kapi copyright. Ti këtu ishin në lokalin e ujit të ftohtë, që kapëm disa foto, Gabrieli me gjithë familjen, të gjithë këtu në shtëpi me gjithë familjen time, unë me Gabrielin, dhe këtu ishim në lokal kur babi po i shkonte varsen, dhe këtu në ujit të ftohtë. Ja, dhe këtu kur po i shkonte varsen, babi vllajt edhe Birzylykun. Pastaj prap një foto në lokal. Edhe këtu, unë me vllajin. Po prap foto, këtu është vetëm Gabrieli. Edhe këtu nuk e di, kam vënë dy herë këtë në shtëpi. Edhe këtu më kanë çuar mua varsen dhe Birzylykun, që më këshim bërë dhe mua dhurat. Këtu është fryrja e qirimve, edhe fotot të tjera. Kjo ishte videoja që unë kisha përgatitur për ju, shpresoj që t'ju pëlqej, shihemi në videon e radhës, ju dua!